Çka fare vlla. Më lini vetëm njerëzit e mirë këtu te live im edhe jeni rregull. Kurse ju njerëzit Ma rob diki duma ikni vlla në live im. Ikni, kaq. Çka ke Se s'ma ha. Si pasha jam prap, s'ma ha rroçka, s'ma ndjen fare. Ju jeni mësuar që shiheni shkërdheni, i dhe ande baba bym këte dhe kur ju mua preti, aty ku pështyni e lëpini prap. Kurse unë po e pështyta, po e se lëpi më, që i motrën pidh. Mu në vëndën dhe si a qi motrën pidh. Unë kur bëj gabime se njerëz jemi, bëjmë gabime, njerëz jemi vëlla. Përveç se Zoti s'bën gabim. Unë kur bëj gabim them njerë më fal se përsëris më unë, që i motrën pidh. Edhe kur kërkoj atë falin e kërkoj me shpirt, me zemër, të pastër. Jo për kshu, idhu pirdhu kot. Kurse ju e bëni rrugë, i qini robt. E kupton? Kur them unë jam si vula në pasaport, s'ma kari, e respektoj vetëm njerëzit që më respektojnë më. Njerëzit që më ndaj live-in, njerëzit që më japin tre pikëshet, njerëzit që kuptojnë shakat e mia, njerëzit që kuptojnë show, njerëzit që kuptojnë janë të djegur vëlla, s'kam çfarë bëj unë. Qielli me tokën bashkojnë, ata që s'kuptojnë, s'kuptojnë. Mundohet na ulin shumë me komente, po vetëm ulin kokën e Tiku e Matos. E ke parasysh kokën e Tiku e Matos, la? Kush është? Është kokë e kokës të Gollodokut. Kokë e kokës Gollodokut. Po, po. S'di çfarë shpjegoj unë shumë e shkollë, e them troç. Jo, jo, në rregull, në rregull, në rregull. Shpjegova njerëzve ti ta kuptojnë. I kërë të qifsha racë, mund pisë e rob qirë. Da më qish mua racën të qifsha racë pisë. Jo, se të qiva grua rob qirë. Ti e dava rob qiri, dhe sa sha me koment, mua këtu në raca, ti e për qirë racën. Qifsha rob pisë. E tip servili rob qirat. Ore Klevis, po kush të ka mërzitur? Pse mërzitur? Çka ke? valla? Ku më ruhet kari mua? Unë respektoj njerëzit që kështu. Qa? Ku më më ruhet kari? Mua më duan njerëz me potencë, njerëz të zgjuar, njerëz me shkollë, njerëz me nivel të lartë atë. I dëgjoj, i kuptoj. Edhe kur ka e ka gabim, thonë e ke gabim. Jo njerëz robqira kot varikarin, njerëz që s'kan Nuk më qëtë jo, s'o më son. që janë askush i varikarin. Njerëz që duan të të ulin, e kupton? Jo ashtu, se ashtu s'më ul dot njeri mua, se ja qi gruan e motrën e çaka. S'më ul dot harroje. Jo, po s'le njeri unë këtu në TikTok të më uli mua, kupton? Unë po e pranoj dhe shakan, po jo, te kaloj shaka. Me mua me familje jo, se ja qi familjen, kush më shanë mua, me familje ja qi familjen direkt. E bëj këtu se baze, nxjerr këtu me foto, ja. E shaj në E komente. degjeneroj se s'kam bërë ndonjë kështu, kam 7 vjet TikTok, nuk kam bërë ndonjë kështu. Unë kam bërë gjithmonë. Po të futa këtu, edhe të nxora këtu, siç më siç ma bëni ju mua këtu, ju që ma bëni kështu. Po ju nxora këtu ju qiva rob në pisë, se s'ule mu grada juaj, re, motërqira, ju që më shëni. Po jo, re, qa magji kam bërë se lat nomi. E shaj në për komente çuna dhe mërzitet. Këtu e ka hotela. Normale, normale. E shaj në për komente në familja. Ma shajnë me komente, ata që më shajnë mua këthi. Problemi ka. Ore, po. Jo, re, ke të drejtë, për këtë ke të drejtë, për këtë beton, ke të drejtë. Jo, ma qa. Jo, ai, jo, ky si ta bëri, ai si ta bëri kjo me koment kot. Se këta, shko, këta duan, këta mendojnë se janë gjithë njerëzit njësoj, vlla, këtu në TikTok, e kupton? Ngatrojnë karin me dollarin, jo të gjithë, po pakica një 10% ngatrojnë karin me dollarin. Po thoje me zbutje ngatrojnë kekun Një e byrekun. 10% në gjithë TikTokun, çajmin e lojtarë dhe lojtare, që jemi këtu në TikTok, këta e këta 10% që i fusin me komente njerëzit në sherr me njëri tjetrin. Edhe ç'a bëjnë? I fusin në sherr. Edhe rrim pastaj fërkojnë barkun, u thonë, u po zihen këta vari kari, e kupton? E kupton, është njësoj. Po ti mos u Unë merr po me këta ma- me komente. Ë? Mos u merr me këta me komente atë bart. Jo, po më shaj me familje, vlla. Po futi një të sharje dhe shiko Terezinë. Era, ata që më shaj me familje, qifsha dhe unë familjen, e kupton? Shumë pastër pa gabime. Unë s'po shaj njerëz që s'po më shajnë. Unë i respektoj njerëzit e mirë. Më kuptojnë, ju kuptoj. Njerëzit e mirë, më kuptojnë. E drejtë, e drejtë. Të gjithë na njohin këtu si kemi ardhur TikTok, o vlla. Mua, ty, tjetrin, tjetrën, tjetrin, tjetrin. Na njohin populli, vlla, vetëm populli që s'ja fut dot. Jo, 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 populli na njera s'bet fjalëre. Suzi, ku je moj Suzi? Jo, re buqi. Para ça po bëni, po? Po klevi, ça po bëni? Ja, po bëjmë muhabete, na. O babu çore vlla. Ça po I bjen bëni? në qafë, ore Glok, po nuk ka pse fiksohet me komentet ky o burr. Ky fiksohet ore shok. Ky fiksohet ore na komentet. Po iko çu qi motrën komenteve që që të shajnë vlla, mos u merre vlla. Miru pafshim, kaq. Para ça po ziheni ju valla? Ore Po, babu, ti- ç'a bën? Po ti me këtë komentin ti je fort o vlla. Ça, Lere mos u dobëso, mos qi shumë o vlla. Ti me këtë komentin mos qi shumë o la, ma të keqen. Po Ore klevi, buçi. ore valla. Erdhe ti? Ti me këtë komentin na i ba Allah, të qifsha gruan. Po jo ore valla, Respekte për ty me koment ore. Ta qifsha gruan o vlla. Zgjo Klevisi na mua valla, se e di Klevisi që unë e kam respekt plus, po edhe kam dhe njerëz të përbashkët e Klevisi. Po babu çore vlla, çka ke bërë? Si ke qenë? Ça bëri? Je që vlla jam, na shajnë, na shajnë këtu me komente vlla dhe këta që na shajnë ua kthejmë o vlla se s'durojmë dot apo. Shajnë ku do fratello? Ça ka, kishë bëri si kishe lasit ky E profesor. kupton ma. Na shajnë Pse ku do vlla. direkt e bën presion tani, që i do muhabete. Unë presion Klevisit dhe kur i pas ka me presion Klevisit? Presion ishte ky që bëre tani. Uh, ara Klevis. Filloi Bëjmë me giganti. një- Po, po, po. Bëre presion direkt je. Ça muhabeti bën e vlla? Po vetëm mu që si bej presion Klevisit, se Klevisi e di shumë mirë që unë si bej presion. Ba, Ha? buçi ish baba xhana vlla. Bej unë profe- presion fare Klevisit, se Klevisi e di shumë mirë ku i kam rrenjët, unë dhe qa njerëz ka respekt dhe për këtë, jo për mua. Ja, e shikon prap presionin. Aha, i ka unë i ka Klevis, i ka se kjo ka të O vlla presion. ky, ore, dale çik mos ik o vlla se ky na gacmon neve. Kështu na gacmon ky vlla. Ore buçi, Gacmon po- një herë ty ky, një herë mua, një herë ore këtë, një buçi, herë atë. gjoj sekondë, gjoj. Ky e ka Ore. profja vlla. Gjoj sekondë, ore, gjoj, ore buçi. I e futur seriozisht TikTokut o vlla. Profja, po të kesh 100 televizora, të 100 televizora i thyen vlla. Më theu 10 cope, ja i shikon aty, ti më grisi perdet, më grisi xhupat, Po he, gjë s'kam faj unë që i Po mban ty e bluzat. ki shpinë, jam qi rob Po ti. pa buç. Pse kam faj unë që i ble Kam bluzat thyer 2000 luk, lekë ti rrun, dhe ças kam thyer pjata, karike, bokse. edhe Unë kam edhe për lekët vetëm bokse vlla. O Klevis, edhe bluzën që Bokse ka muzike. veshur. Ja iku me bluzë 2000 lekë që ishte, me bluzën ato të Primarkut. Ja sa iku ai me bluzë 2000 Po lekë. që ishte. normale, po me ore, po he, ja, të vi këtu edhe t'ja them. Ai komplet bluzë origjinale, ky i thot bluzë 2000 Ore, lekë. po, Çfarë bën ky, origjinale. o vlla? E gasmon për kastile ky o shok. Se e di Po. ky, e di ky që ai i ikën truri, e gasmon ky o vlla. Ore, po, Jo vetëm atë, po origjinale. gasmon dhe mua, dhe atë. Ky na gasmon.